është roja, trungu i shtetit tonë është parlamenti. Parlamentin e kem degradu. Për çka the, për çështjet të çuçi shohun e mundësinë tonë, çka na bën të vështirë, mendoj se çka po ndodh tash e kom pa, kur kom marr para 2-3 javë, një muaj nuk e kom pa këtë dallim. Po për neve e bën të vështirë me kalu pragin, fakti se njerëzit e moshës madhore, s'du me qitë kofe 40-45 vjeç është më ansi, po njerëzit e moshës madhore janë shumë politik, e njerëzit moshë janë krejtësisht apolitik. Kjo është shumë e rrezikshme për shoqërinë. Pse? Se njerëzit e moshë madhore janë pjekun ndoshta gabimisht. Të përfshi edhe mu. Krijojmë një bindje politike të pandryshueshme, njeri ka 70 vjeç, thot ja kam marrë besën në rrugovë, so kryj puna. Fol me ta çka dush, ajo kryj, me dalë ledekeja, mu shkjep sot aja pete foton ledeken, mu shpërnda. Këtë pjekjet politike që në bo shumë të gabueshme. Edhe fakti se pjesa e re e popullsisë që krejtësisht apolitike dhe s'dalin me votu, kjo rrezikon të ardhmen. Bashkë me parlamentin e dobët, e rrezikon të ardhmen se e takon një djalë o vajzë 25 vjeç, e thot për shka me dalë me votu, am del gjopi asaj pune. Rreziki i ignorancë, kuptimin e mirë të fjalës, gjeneratës re, për të ardhmen e tyne, jo temen, unë jam rregull. E ardhmja atyne, na, parlamenti i ardhshëm, ka me vendos për të ardhmen e që atyne 20-25 vjeçave, unë jam krye, mu s'ka shkam banë parlamenti do dikosë, ma prish qefin shumë, më zhgenjen shumë, më banë mundike shumë, po çështjen teme, karrierës teme, jetën teme, rregullin e jetës teme, dhe të shumicës njerëzve moshës madhore nuk bën ndryshim të madh. Ja rrit pensionin pak, ja ul pak, po nuk ja ndryshon jetën. Veçse kjo pjekje, përkatësisht mos pjekje e popullsisë politike, mendoj ishte me qenë shansa juve, sepse normalisht në vendet perëndimore, sigurisht edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, nuk është më ndryshe, janë gjeneratat e reja, ato të cilat ju bashkohen lëvizjeve të majta. Dhe nuk e din çfarë mose jo kemi arritur. Jo, zakonisht janë të majtit, thuhet që ndrini duhesh me qeni majt, dërsa deri në 30 vjeç nëse i referon Churchillit. Eksakt. Po pastaj Churchilli thotë pas 30-ve ai që është i majt nuk mendoj si Churchill, unë po zakonisht këto lëvizjet e majta. Lojimi edhe mu janë këtë rast, s'vodish o jonë. Unë të kuptoj ty drejt. A pe ti e ka folë me mendësinë teme. Pse gjenerata jam me majt.